Mirë, opozita ka ankimuar rezultatin përfundimtar të dalë nga zgjedhjet e Himarës në 4 gusht, ku fitues ka dalë kandidati i Partisë Socialiste, Vangel Tavo, kundrejt atit të bashkëfitojmë me Petro Gjikurin në këtë kandidim. Si pas përfaqësuesit ligjor, koalicionit bashkëfitojmë, Franci Nuri, ka i ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pikërisht kërkesën për të kundërshtuar vendimin e datës 5 gusht për miratimin e tabelës përmbledhëse të rezultateve për zgjedhjet e kryetarit të bashkisë Himar në zgjedhjet e pjesshme, pavlefshmërinë e zgjedhjeve të zhvilluara në të gjitha qendrat e votimit, gjithsej në 36 qendrat e votimit e zonës zgjedhore bashkia Himar, rregullimin e pasojave duke shpallur pavlefshmërinë e zgjedhjeve të zhvilluara në zonën zgjedhore bashkia Himar. Provat që paraqiten dhe ose kërkojnë burimin si dhe numrin e tyre. Ky është vendimi që është firmosur gjatitës së sotme dhe kërkohet pikërisht mosnjohja e këtyre zgjedhjeve, rezultatit të zgjedhor. Do të shohim se cili do të jetë në fakt edhe cila do të jetë mbledhja, a do të ketë sërish mbledhje Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të marrë në shqyrtim ankimimin, por duket që rezultati nuk është ka përdir mirë ende nga Partia Demokratike, e cila po kërkon ta ankimoj procesin zgjedhor të Himarës, ku pati Tavo 1477 vota më tepër se sa kandidati Gjikuria, përkatësisht 21.38% me 3525 vota dhe gati 60% kishte Tavo me më shumë vota diferencë prej 1477 votash.